Po mërë unë mikrofonin që e ku e kom? O, nis, ku e keni mikrofonin? Që mërë ku i kena mikrofonat? Duhet a vesh mirë. Wow, ke kry për teknik të mikrofona? Apo qka? Dal, dal, dal. Pa panik, pa panik, një fjale urë populore. Graciano, nesër unë... Nuk kërcej, po dhe. Na këtu do jemi. Ti se ke problem, kërcej apo s'kërcej unë? Ti se ke problem, kërcej apo s'kërcej unë? O, Meri! Patos! A rrush që e mërzit. Ma zemra. I nisa. Përja të të artu nga mrapa gjithë ditën. Se mos të mërzit e shtie. Përshqy pa i go burë. Vazhdo jetën të ata. Vazhdo jetën të ata. U njohë mëzit shumë bashkë. U njohë mëzit shumë bashkë. Që të co, që të co. Së mërzit falë. Së mërzit. Se tani ma këthejnë qështë në komedi. Po s'ma mërzit do t'i mua, thjesht njësë është do kërcejmë bashkë. Po oke, në kërcejmë, se është zgjidhja e koreografi, së është e jo. Si që respektoj e glës, dëshirën të ma respektoj dhe mua. Kajshë, thjeshtë. Kajshë, thjeshtë. Po përse, që ki? Zdu me kërcime t'i. Po, në ndo shumë zdu me kërcime t'i. Kajshë. E thjeshtë? E thjeshtë. Që kërcej vetëm? Që duket vetëm aty se je? Kërcej vetëm, shkom parë njerë kërcej vetëm. Orizinë Sergjës, që atë remenjë aty se je? Që anë në kuptonë me që atë remenjë? Që atë remenjë? Kujtonë se je ti dhe... Kujtonë se je ti dhe... Dhe qa? Dhe qa? Hajde. Hajde. Në regullë. Po në regullë. Po që atë amë remenjë aty, pëse në rëzorë shumë në e në sekonda? Qarë? Në vëzosh me njerë në sekonda. Ika se ma kësielë sot majtundës. Ika se ma kësielë sot majtundës. Majtundës. Shko nesër. Pse fatë? Pse fatë palidhja? Me palidhja. Qa da ku mësielë ma e përës? Fol me lidhja. Këshu sielje. Fol palidhja. Këshu sielje. Po s'po të flasë fare, më mirë. S'po të flasë karamele. S'po të flasë karamele. Karamele a majtë ngoj. A, shpjë. Karamele a majtë ngoj. Qaki, qa po stresohesh? Pse sërim rahat dhe pse sërim qëllë? A, isham rahat sa se ki i den. Pse sërim për qefi, pse s'bën hajgare, pse s'... Me këtë bëja i gare. Shef në një këtu me bëja i gare? Pse ka kur po është? Qa, me këtë bëja i gare. Me ka. Një që kisha, që për të edhe qeshja, nuk qesh më. Po është problemi jëtë, kur do me qesh qesh. Me këtë bëja i gare. Elisa. Bane, ndro qasjen. Ndro qasje. Ndro qasje. Ndro partnere. Ndro qasje. Ti ndro partnere nese. Ndro qasje. Edhe? Ndro qasje. Ndro partnere. Dhe i këto finta. Ndro partnere. Gjelloa në Amerikë është. Ndro partnere. Gjene Fernopeze. Ne e shpirt. Ndro partnere. Gjësëse, me shumë knatësi. Thjesht. Ha? E thjesht. E thjesht. Dhe që me je? Pas një arsye. Fol palidhje. Pas një arsye? Pasha zoni ma. Që rëzështë e ma? Se të kishe pas një arsye. Thot njere. Kush e thot? Urdhëra? Kush e thot? Shkrimtari një orë. I zeti. I zeti, një i zetë bicin. E një ma ka... E një i zetë bicin. Ma ka prezentuar teorikisht një. Meriton, meriton. Kushe? Meriton kushe, për të jasë në bjemin së ma dinë mu. Qasë shumë më respektonë. Bjemin e mbajnë më të zëmë një kushe. Qasë shumë më respektonë, hajde kushe. A beshe që fa respekti kiti për mu. Ti se ke kushe bjemin. Bjemin e kushe. Bjemin e kushe kam. Ti e ke mjeki që më duket. A e ke qështu bjema, shumë këtë që e ke. Të merë.
ti mbi emnin, mduket, si fillon me mduket. Ti e kishe më më e mbaj mend. Po mduket, ja, që e respekti jo, mbi emnin që mandin. Po ti sa po më the kushi, tani më. Meriton kushi jam, na i thona, meriton kushi. Kështë meriton kush, mbi emnin, mduket po thua. Ti tani the meriton kushi. Që t'ju shpunuat me lume loj fjallës. E disi si shpuna se nuk po ma mërë do të mëndirë. Meriton kushi, i bjen kështë me ma tërgu më bjemri. Meriton bjemri. Kushi. Po, meriton. Meriton mjë kjeqe. Se kjetë kë botin e për po jo, kutime dhe një. Meriton kushi në se kushi. Po pra, sepse isha duke t'arë ty nga mbrapa me këtë gjirën tënde të në parkun e... Në, o, filozofe. Në parkun. Në parkun e kujt? E lulishtës. Po pse filozofon në parkun e anije?